jemi mbrëma në Porto Story. Sot në Porto Story do trajtohet një projekt i ri, një projekt i cili është tepër interesant, po aq edhe intrigues, sa delikat, aq edhe avangard. Do kemi kënaqësinë, do kemi sot në studio tre biznesmen, tre projektues, të cilët pretendojnë që projekti i tyre do jetë një vepër arti. Do kemi sot në studio tre biznesmenët, Melamin Berati, Kapo Kaplani dhe Hekurani. O vash se mos... Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Grita. Ua, po ti qenë ke live me mirë me në televizor s'gjanë gjemë. Do t'a ishë fiksimi për kokë që me qenë e burke ka patur të fisa. O vash njërë. Ajde të të puth njërë, Grita. Opa, njërë, ora. Qarë, po? Ua, parë se kemi arë në emisione, s'kemi arë për të gjuhë të rëkëtuar. Zonja Grima. Mirëmbrëma. Grita. Zonja Grita. Po ti qenë ke me mirë këshu drejtë për së drejtë, ima. Faleminderit. Jo, të putë në vend kaplanit, atë që këtu. Qa të ujë? Qa kare? Qa përni mu? Përse kemi e këtu? Qa kare? Kjo që është ju, mu kësë këtu të fare! Evo... Për, më të ratorën, më të bukur, më seksi! Urdo! Evo, të nxjeres nga gjepi një trëndafile dhe tjeta akoma i freskët. Po qarë thua, moj, ka tërë ditën... Vete me vodit! Eshe vërtje! Sa putin! Ju ludem! Eshe mire, ma sa mire! Se ka mi! Lërë një zërë në subkonsciencës tua, juftoj të ulen i vëndet tuaja për të njësër diskutimin e solo... Po, shumë, dakord. Vashtojmë, shumë e sakt. Na tregoni për çfarë bën fjalë ky projekt. Shumë e sakt. Ky projekt në vetë vete, folë ti ka planë qasë, se unë flasë i dytë i arrove ti. Dakord, ky projekt do bëhet në qendër të Tiranës dhe është një burg teatr. Po, Tirana është bërë madhe tashmë, ka plot qëndra. Po, që ka gopa njerëme, po një qëndrë farë? Një qëndrë kame. Te teatri aty, në vend të teatrit, ne do bëjmë një burg. Edhe jo burg do si do me. Se ma kujtonë këshu burg do si do ti me. Ne do bëjmë një burg të rëndësisë veçanë. Burg për politikanët. Hua, iki këtë apë qikë projektin, iki përpër, më fakë ka gritë. Hape qikë, iki qandej. Qa kjellë? Iki qandej të tashër. Po pëse duhet largohet, apo ke frikë se të vjetë projektin? Ka frikë se ma pështynë, ma e shalqi, shkrinë. Tepër interesante. Jo, ku e kemi... Bravo. Urdhëro. E po, na tregoni më specifikisht për qëfar bën fjalë kjo projekt. Po e njësë me ju, zëtje Koran. Na tregoni, sepse ju e një arkitekt në profesion, apo jo? Paka shumë! Pasi! Arkitekt. Fonë Melanin, se kam respekt për ty! Tashi, zonja Grima... Grita. Kjo do parë në dy kanë vështrime. Në katë vështrimin e parë dhe në katë vështrimin e dytë. Katë vështrim? Po, sepse ne kemi menduar, ti zonja Grima, që në katë vështrimin e parë do të vendosim policët e korruptuara. Në katë në parë, në vjetë? Po, në katë në parë, në katë vështrimin e parë. Do të vendosim aty, sepse dhe këta do të ndimojmë kësa rade. Se në kanë ndimuar kur kishim malë, tani ti të ndimojmë me. Policët në kanë ndimojmë? Katin e parë e kanë ta. Kurse katë vështrimin e dytë, pra në katë të dytë, ne do vendosim... Këtë do vendosim rë ka planë. Në katin e dytë do vejmë tërë kryetarët e bashkive të korruptuar. Bravo. Në katin e tretë do jenë ministra, kreministra, president, ish president. Po ta shikosha të qelina të lartë, ja kemi dhe në ebrin qelia VIP lojë. VIP lojë. A tje dori Sali Berisha, tu është i lirë me ta. Ok, dakart. Po për tjetra këtu që duke sigurësht më e veçantë, madje shoqë, paska edhe piktura. Këtu? Po. Tashi, thonë, lafka, spakua, thonë që do vi, a i. Rama. A vashme ma shpërtit, me qa për tëtë, ma. Besoj po flasim për Ramon, apo jo? Shka nevoje, kemi përgati. Kemi pasu probleme, tashi. Po si s'kemi pas probleme? Kemi pas probleme shumë të mëdhaja. Dhe gjithë duan me pami nga deti. Gjitet mo? Nga bulevardi. Po mërë arani nga
ku t'i gjeu, merë nga nëndë kachet, mirësh, gjdotit gjithë nga bulevardi. Mirë nga bulevardi, po Berisha e do me gjam të tërë që e linë dhe gjamit i bëjmë dhe një verë, që të nëzirë frakadanë të bëjmë i tingë, dhe në burg do bëjmë i tingë, nuk ri, nuk ri. Gjam. Me zi, mu shëminin, me të që dhe mërte me pamin nga nalëzi. Me të që i thamë nga nalëzi pranovi. Panoj, panoj. Dhe dëja të shpigonit pak, që lidhe ka sala e teatri në këtë projekt? A, sala? Po qarë thua me qarë? Po bëhë qik me inteligente më, jenë në vetës. Ka që kupton ti? A ty ajo është e vendosur. Pse është e vendosur? Po ja ka... Gjende mua më ra. Po gjende mua më ra. Sala do s'jelë fitime maramense. Tërë këtë teatri politikanëve do s'jelë fitime janë shqitur biletat pa o bërë teatri akoma. E ti qitë heres që kam? Qitë hero një biletë me qarë thua ti? Po për qëfar premjera është e ke fjallën? Aaaa, që premjera, vëtrego me lamit. Po ja, që premjera. Do t'a filloj për shëmë Sali Berisha me shfaqen. Jam Sali Berisha, unë o putalenjë. Po shfaqen për parë. Pastaj do vazhdoj Lirmeta me tragi... Jo, se ka tragi komedi, e? Që e kaj? Ka komedi të zezë, komedi të zezë. Bravo, komedi e zezë. Komedia e zezë, si quatë me qitësi dhe dashuri. Bravo. Po ka parë? Da. Po ja, si e se në kumë tungë të, edhe komedi dhe e zezë. Do të thot që unë zime se qeshuri. Nerveshëra. E kumëtoj, kumëtoj. Po, janë 12 premjera të shqitura, pasaj kemi dhe shfaqen tjetër, s'keni par asgje akoma. Po, kjo s'ka gjetur fonde akoma, akoma, pritët të gjej sponsor, pasaj ta venë këta. Dhe po e vuna ta do t'ja kaloj dhe palatit 167. 176, zati e këtë. E me mirë, me 7, si dhe të 6, njëshin e lemat e sa bëjmë, rëvë. Po e dhjo në ti diktologar i marve shumë nga lukë. Qështë e ka, qështë e ka, qështë e ka. Kilo dhe në tërgoni pak, me sa vënde keni menduar të bëni të sal teatri? Po, shumë e sakt. Kjo sal teatri do të ketë 5.000 vende. 500 brenda dhe 4.500 e ca jashtë. Një shumë brenda. Do vinë vara vinë go vërdalë. Po, po dhe për inaugurimin kemi ftuar Dua Lipën. O? Po, Serdi, kjo do marim Ervis Beharin. Së kemi eshi me telefonat, në mytën telefonat, në mytën! Prenotime shumë. Shumë prenotime kemi pasu, nuk di se do bëhet. Dhe dojat kalonim të... E di si i thashë Ramës, mere i thashë me 100.000 euro metrin... Kujtë i thashë? Se do vej dy, Ramës më prenotoj e i thashë më. Qa të bëjmë? O, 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 a bash. I thashë ati mere me 100.000 euro metrin. Si doj, si doj. Po, doktori ka bler? Ua, me lek në dorë. E di sa e morime? 60.000 euro metri. 60.000 euro metri dhe po zberi, se zdo bej burga i qarfleti. Do e shesë me 80, e ka prej që në grope me diqë kërkis kapë, që në grope me të shiturat të tëra. Kurse i madhi pritet që mund t'ja prishë lali se e kam berë projektin. Edhe mundet. Ashtu, ashtu, edhe mundet. Projekti juaj është tepër interesant. O që tona me të pëlqen idea, po së të pëlqen juve, me ju pëlqen kjo ide? Pa, mo qare të që... Që mos bëhet burg politikanësh mu në qendër të vitër Shqipëria t'i shikojëv? Jam të për dakord me ju, zotje Kuran, po ajo qka... E Kuranin e këtë unë jam ka panim. Yes, se të shumë... Se mos e ullë nivellin e bisitës e shemba burgun. E bo kështu është kur kjo emision bëhet krejtësisht paskalet, sepse ne jemi live në Porto Story. Pyetja ime është qëfar do ndodhi me hapsirën e teatrit kombëtar, sepse teatri është një institucion kulturor të për i rëndësishëm për identitetin e një vëndi. A do jetë projekte juaj më i rëndësishëm se sa teatri kombëtar? Trapi, trapi, plasi trapi për teatrin mua, atëtë. Po vash me këto fjallë, pis, kak aty. Po ka teatr me të rëndësishëm se këj politiqin të hero bileta, këta e sfumuan me teatr kombëtar me të tëra, me këta qartë së përben show. Këj do jetë me rëndësishëm. Kësh, kësh me rëndësishmi. Artist, artist. Kësh me rëndësishmi. Esh, ha. Ju me ndoni që këj projekt do miratohet nga qeveria? Po se zben, se zben. Po i kemi ndimuar me. Si kemi ndimuar? I kemi ndimuar, tani i ke shëratat në ndimuar dhe atas. I kemi shërbyer kur kam pasur nevoj, do nga shërbejnë atane vetë ashtë në burë. Për ditëra. I falenderoj shumë që ishtë pjesë e Porto Storyt për sonte. Marume! Po, ka që ishtë edhe emisioni për sonte, do e mbyllë këtë emision me një shpreje të Churchill. Nuk ashtë da duhet lufta nëse shembim teatrin. Ky ishte Porto Story nga Ungrida Duma, natën e mirë. Falenderoj.